Mikti sërish në studio, pa me dhe lojmet më treja të ditës e sot, me klipe treja pa fund për zdo ditë po dalin. Por, t'i kthehemi, te vës me ditë fëtuarit e mi, ju prezentova veç pak, për në pjata shemrat. Me mua në studio, dizajneria Blerina Klokoqi Rugova, mirë se erdhe dashur. E po, ashtu, Petrit Klokoqi me bjamër të njejtë, mirë se erdhe Petrit. Gaci. Të dy i njofim, Petritin e njofim për si chef master i ndajave edhe zidhe se shumë problemeve për rinin tonë shqiptare. Falim dire që të nga mërë krejt rinis. E po ashtu një zidhe tjetër për gjithë neve, femrave, e kemi prej Blerinës, prej kreacione e sajtë në kundushme. Falim dire që jeni këtu, shumë bukur për duke shëdashur. Falim dire shumë. Po du me njësë me Blerinën, edhe përshkak që është femën, po edhe përshkak të rejave të koleksionit pas prezentimit që i e patëm me stilatën e mbretullush me të ndën. Me njëherë i bune edhe një promocion tjetër këtyne veshjeve. Pse zdeshte me pushu pak, po direkt me vazhdu me punë. Vakta ka qenë kërkesa e Blerë ditaj që në tonë konë bëjke presion me bunë. Ato fustanat mi prezentu edhe me video, edhe normal që unë e normal me njëherë e pranova me shumë knatësi, edhe bënëm, e nisëm për një video, po mërë fatë mi në dënën 7 video, edhe tonë ku onë cëtë lama e mbukur se tjetra, ka që një kepë kogjej matë që ka punu për video, kështu që shpesoj shqipër qenë publikut. A pate vështërsime për zidhjen ose të modelës, ose të vendit, bashkulturëve që pëtregon që Blidi ka qena iniciatori kryesori kësaj? Jo, në fakt, Marigona është një për modelëve të matë kërkuar, është në Kosovë që e kemi. Dhe kemi bashkëpunoj me Marigonën që 7-8 vjetë, ndërso i vetëmi e vend që i përshtatët stilit tonë është Suisi, hoteli, kështu që e përdojnëm prapë si herën e kalu me njëtë atë ambjente. Okej, unë përkom qefë që edhe shikusve mja o prezentu për këta që apo flasim, që më ndihim u rikëty edhe me folë për dëgjaj tjera, kështu që kërkoj edhe prej regjis, të shohim dy këtipën, dështë ati lidhe me qenë se edhe janë të shkur, të ati shohim të dyja të zbashko. Janë edhe dy vedot që sa po e ndojshën prej furës dhe po them prej Blerinës e stafit që i keni përgadit. A je knoqën ti me finalizimin kështu konkret? Prishmërit e mija kanë qenë ma pak se sa që kanë ndojë rezultatit, kështu që jo të knoqën, po së të knoqën. Super, edhe komentet po ma mërmendja. Shumë pozitive. Jënë pozitive, dheri tash. Petrit, që shion komentet për zonën, e din që zonë klub, unë e kom tonë shpesh herna e kanë zili jo vetë qytetet tjera të Kosovës, po edhe të vendeve për te i Kosovës, edhe fatmirësisht ashtë edhe të bashkat betarë, me në dispresin më ardhe dhe nuk është që pysin mu ku me shku, po e din direkt vendin për në zonë, qysh po shkon, u përmbëllë një mujë gatit në përfundim të ashtë korikot, sa e në ju të knajqën? Kuptohet shumë mirë i ceke, bashkatetarët për arsye se zona e verës ka për dalim prej zonës dimrit, ka dalim prej kapacitetit edhe motor për krejt atë vendin bashkatetarë, diaspora, lojza turistat. Prishmëri tona kanë qenë, janë thyjë, definitivisht janë thyjë, për arsye se kanë qenë matë vogla ose kanë qenë njëtë si kur vitin e kaljumë. Mirë po këtë herë definitivisht shtato o thynë, për arsye se edhe investimet kanë qenë zonë shumë bukra. Këna shku, du me thonë, me një loj, një style ma verore, ashtu këna investu shumë a shumë, edhe e këna rritë kapacitetin definitivisht. Soj për këtë kështu në kontakime shumë edhe me gastronomë, edhe me diskoteka tjera, edhe me kafiqa, edhe me kretë rajonin përgjësi, ku ka klaba dhe shqiptarë për dhe tuj. Po, ankohëm paka shumë për dalim për nga numri i diasporës për vitet kalume, mirë po të na shumë rritë.
nuk e di që obuvi, ishte na shumë mirë është. Tash nuk përdi a ka nërë ma shumë në Kosovë, a veç në zonë po vrejët kjo ma shumë. Në zonë një na shumë knoqë. Mirë po, në përgjithësi kështu pëdojnë që jam pak ma i vogël numri në krasi me vitët e kalume. Soj për këtë rajonet, po definitivisht me marë prasysh njëri Shkupin, Tiranën, Podgoricën, shumë metropolit rajonit të ofër, jeta e natës është e vdekur atje, ku dush që shkën e ki thotë, Prishtina është e strëmbushën, edhe kuptohet që edhe një klab i mirë si ne, edhe njerës rinia shumë e madhe në Kosovë, Prishtinë, e ka bojë që definitivisht më dalum, edhe me qenë më dalushme në kretë rajonim, ku shumë, kur kena e vijen ta në elektronik ose në DJ-di shka matë madhë, bëllë shqitje vë online, na kena shumë klientat se lëvim prej Maqedonisë, prej Shqipnisë, prej Beogradit, ka shumë që të është tepër e që dishme, edhe plus prej Zvicrës e bishë shumë venet tjera ku ka dhe bashkëdhetarë. E përmende ma herët që jënë bu investime shumë doja këtë herë në zone dhe saj përket rritje se kapacitetit që ashtë të qyshe përmende. Kjo ka qenë e mendume, dhe me thunë ka qenë plan i jujit shumë ku ma herët apo e po që nuk ka qare tjetër vështë duhet me rritë këtë kapacitet? Po, të lidhë me neje në sotit edhe të lidhë me komplet të mujen. Asë që kjo së është bëllë. Asë që kjo nuk është të nadalë edhe të në ditën sëtë pashe kom pasë ashtë të në kry, të musil ku me nëzërë dhe në VIP, ku me nëzërë dhe tavolina të reja. Planët kanë qenë, planët gjithë mund i bojna 2-3 vjeqare, e i këna shumë afat gjate, është shumë perfekte kjo, i preferoj krejt bizneseve me shkun këtë style. Mirë po, definitivisht për këto ka qenë plani prej vitit kaluar. Unë përdu pa tjetër, Blirina, më faqë që për të në vizë pak ona, se të kjo pjesa që përdu tash me... Ajë që dhe kjo me neve. Pajton, në qatë pjesin. Diska tjetër që përdu me në diskutu, është okej, shumë mirë zona, për në japë një mundësi kretrive për medalë, është një prej matë mirëve në rajon, po ka dhe shumë ankesa prej vetë drejtuzve të meqë sa kom po në përjetë sociale, kjo përshka këtë ndërhyrjeve që kom dëgju pak ditë ma herët ose jove të kalume prej policisë Kosovës. Ka pas diçka probleme me inspektoriatin, ju e një janë ku po mduket për mënyrën jo të regull të tëne të reagimet? Po, si shkak i nevojës për këto ndërhyrjet e mëramta që shumë mirë e thatë, se është formu një task force prej inspektoriatit komunal, prej ATK-s, prej komunës, prej policisë në falë, edhe janë bo bashkë krejtë, edhe janë tu prej fillimit korrikut, janë shumë tu i kontrolu bizneset, mirë po, na nuk jena kontrë. Në krejtë botën kontrolohen, në krejtë botën vinë inspektorat dhe i këshyrë në këllëshu fakturës e jo, na nuk e nësë është zhurma naltë, dhëtë me ullë. Kuptohet këto, na e na shumë okej me krejtë këto. Unë e mënyrën, si nevoje kësaj, na e këna formu dhe një shëqatë, ku e këna bo shëqatën e gastronomëve të Kosovës, edhe jëmë zgjedhë atë me votë gjithve dhe kryetarë, i përfaqësej ata dhe në për mediume dhe në portale dhe gjithka, në sticeki. Nuk kina konë okej me kohën kur kanë ardhë ata, pra arsye se pak nësë është dhe marinur kështu programi për shpejna ma lërshëm, në kanë ardhë korek, bashkë në kohën kur na kina mas shumë t'i punë. Dhe kjo punë është si mi abon i fëmis, ka me të qënë deti, babi ka me të qënë deti, kur të qënë deti, mja njësë mi bërtit. Dhe nësë me ljonë më knaqë. Edhe na e këna kritiku këtë qasje, se këna dashë që me qenë mënyrë stimulu, se jënë të shkuse. Për arsye se vetë forma kërë vinë në mujën korek, atër na e këna krejtë, komplet gastronom të Kosovës, se këna shumë të frekuentum këtë bizneset tona, edhe kuptohet që pengojnë. Edhe vetë e ceka ma herët thash që dalomi për këtë metropolit në rajon, Prishtina, se ka shumë turista, dhe pëse më smelion që ta atëhere. Nuk kuptohet, na këna gjenë për shtetje shumë mirë dhe kryetari komunës Shpenda Metin, që në përgëzaj. Falem dhe jetëve ti që ka qenë takim, dhe këna bu një grupë punus, prej zyrës ligjore të policisë tre komunës, zyrës ligjore të komunës, tre pigastronove dhe tre parsisë lokale. Tre gjep luzin këtë rast, ku këna me regullu regullor. Na këna kërku paka shumë një 11 mujsh me qenë për parsin lokale, po një mujsh më kom sezon verore për ne, ku jërma të lirush me zhurmat, blokohen rrugt, bëhet ma shumë liri për turistat,
Edhe po besoj që këna me arrit, mirë po nëse këto nuk e respekton policia, ose diçka tjetër na një natë gatshëm, për shkak të dhe na mobilizu, na mbledh krejt, e kena shumë efektive shoqatën, atëherë me siguri që do të bëjmë edhe protesta, nuk do ta lejojmë këta me nacenu, pra arsye se veç Prishtinë i kena rreth 700 biznese gastronomisë, ku kanë një numër shumë të madh punëtorëve. Për ndryshe na e na anku pak a shumë sjelljen atyre, sidomos ndaj inspektorëve dhe ndaj policisë. Në klap, njerëz të knosh, me hi me moska, me hi me armë gjata, shumë... E frekshme. Edhe njerëz ndikim të alkoholit, pak e frekshme. Mirë, po prapë se prapë, na nuk e na buna e ankesë, ose prapë se prapë, nuk dojna me bunë nësë nalën, kuptohet. Mirë, po për ato e këna thirë edhe komandant policisë, këna thirë edhe plët, që me bërë bashkëbisedu me ta dhe me ndryshu pak a shumë të qasja. A kanë qenë gatshëm për këtë bashkëpunim? Po. Fillimisht këna dollë me komandantin e njësisë qendrë, drejtën e merin këtu. Mirë, po edhe me kryetarin e komunës, se me këto kanë qenë ma emergjente. Dhe mirë është të shku shumë, mësoj për këtë shëqatës, ta është i përpresëm se shumica komuna e ka një regulore, parlamente ka miratu një ligjë, ligjë funksionën mrena ministrisë të brendshme, përpresëm një takë keme ta. Me shiku ku e probleme, deri sot ndalim zana filë dhe për qatë zana filë nëse që nuk aprovohen kërkesa tona, atërë na e dim që është këna me ragu, se na përgatit. Pas ke një plan B e që e krejtë të përra kërë. Allah, denjë. Kjo pjesa që e ke marë post një krytarë shëqatës gastronomëve, atë kanë garku ma te për, apo e ke marë kështu të me qef për me zhidhë këtë, jo këtë qashtje, po shumë qashtje tjera që mundën ju dollë gastronomëve? E ke marë me qef. E ke marë shumë me qef për arsye se që 16 vite për më bohën që punoj me kafiqa, diskoteka, kuptohet, kam pos besimin edhe krejt gastronomën edhe shumë atë vjetër se ne në këtë industri në Prishtinë. Ma kanë dhonë ata, faleminderit për gjithëve, antarëve. Dhe kam qenë shumë prezent në për kafisha, në për diskoteka, në për krejt. Më kam pengu për para pak do sene, diqysh krejt botën e ki pak a shumë me decibel vjen e ma zhumën. Për shumë edhe për fesin edhe këndush, e cakto një decibel, e lejon dhe aty edhe kalofshet mirë, qka që ki mundësin ti. Mirë, po soja merë menja, dikujna me tanol, ullja dhe pak, ajo është pak dhe pa drejtë. Për arsye se ja kumë përmen krejtve në shëshatë, kumë thonë, kjo pak a shumë është sikur një policë me tanol, me ato mjetë, shpejtësit madhe, me thonë, vëlla u anë ku një shtetarë, edhe tanolja. Jo, e ma qëtë so kilometra në urim konë, edhe më denën edhe, thamë, okej. Ndërsa me ardhë kafesh me tabu, po anë ku një qytetar edhe po anë sa me mjallon zonin, na leqta, na hajtë mirë, adin e qëtë pakës nuk jam pro qëtën e, jam me shqitë standart. Me që muaj që s'nim shumë mirë, pa me ndodhë që ti minal krejt zonin. Valoj, me muajt ide e mirë kë kam një u bodi që kam e qëta vesh. Po, jojo. Në si opcion, nuk e pa ka i gare kuptohet. Dyrina, me qënë se po flasim për jetën e natës edhe, nuk besoj që ka dikush për shikutve që nuk e dem, po gjithë se për me qenë korekte, Dyrina dhe Petriti janë vlo e motër, edhe në të dy këto rritjet graduale të profesioneve t'juja, të bizneseve t'juja, i keni shëndru shumë kranjën një tjetërit edhe gjithmonë për mduket mbështeteni të njën një tjetëri për çka do. Atë ka rrët në njëherë me pa Petriti nërvaz në rraste t'i latë, punës ti, biznesit ti, cila është mënyra që e ki qëtësu, ose që fa reagime bënë më stepër me? Faktë më është me pëtë, a ka qenë e herë i qetë Petritin në eventet e mija. Është që të mund stres dhe nërvose e merë shumë për zemë shdo event që e bojmë na, edhe dë qysh, ma shumë e kom pasë si për krasë, këndaj me e se sa unë daj tina. Unë, për kundra zemi që kom bërë nërvoz, në të shtatë të më kuhën me kërkesat interesante. Për e dorë, Dyrina më një mënë shëmë, zakonisht kërën blokot ke tavolina diskotekë, bëhet ora 11:00 e 12:00, s'ka mas një venë kërkam, thirë ma bënë lani tavolinë. Po të të me pas tavolina, tavolina jam është të tajtë. Dimesa, këm kohë pas kohë e pisaj. Ani mirë, jaftu shëmë, bilestonë. Këto të raporti vlo motër është krejtë Kosovarë të këna këtë, këshilomi, për arsye se i këna dhe profesionet të ndame, kuptohet Dyrina kërë bënë organizime në këtë rast sfilatat ose revijat modës, atëherë i një mojnë organizime mirë, po edhe në soherë dalë, po mënojnë që pjesë suksesit tem, ka qenë edhe një lukë i mirë i emi edhe një kujdesin daj vetës,
edhe për këto këshilluna gjithmonë me motër, kështu që është një farë bashkëpunimi reciprok. A ke lucien gjithmonë edhe si të vegjel që shtu të bashkëpunus edhe dashtën me njëri tjetërin? Në fakt e kemi edhe një motër ma të madhe Blirt. Ajo ka është ma kritikuse ndaj neve, se na jemi ma të letë shumë sene i përbina ose i ka përsejna. Po. Nuk është që i analizojmë shumë, se zdojna mu marrë me tema. Ajo është që dheri në fund kom e qu, dheri në fund mi andonë, edhe shpjegimin e fundit. Edhe është këtë ndryshë për neve, ajo është tip shkencë të, me thonë, me shkencë është. Edhe është, jemi ndoshta shumë opozitë. Me njërë, po unë kom qenë ma e didu me titin se kemi qenë ma të vogër dhe shqelë të kemi e po gjithë mund bashkë. Këtu e pas keni pas në dimensën e njërit tjetërit. Saj përket jetës natës edhe po të regon edhe Petrite mënyrën se që është vendosë në njëna me dalë, njëm dhe jetës gjithë natës një tavelin, po gjithë se me qenë se ishim t'ju folë për zonën, a e kindoni ndo një prej netve që e mba në mendë dhe halon dhe shtaja për mendë Petritit edhe i cu ose thire një DJ ose këtë artist se ka qenë një prej netve matë mira gjithmonë ka kësi reagime mas një notë edhe njerës tojnë hinë merëm një prapë se kemi kalu shumë mirë ose diçka ka dirina gjithë natë është perfekt në zonë se gjithë natë e kanë ndryshe dhe që e më pëlqen që gjithmonë është ndryshe dhe shion njërin maksimum gjithë do event që e bojnë piti me ekip. Farë zonës, për natën e vitit të ri, unë e kom vendosë që në after partin të me pasë edhe Fisnix, që atë shumë ka ndonë për shtypje, e kom dëgjohë dhe maherët me qindra herë, po live, kështu që momentin e parë që... Një lojë inspirimi pas ka që. Meni herë kemi vendosë që në after partin tonë e me mi pasë Fisnixët. Gjithë do natë ka muzikën, matë mirë, për fatë kesh mu këto javë, nuk është që më kara shumë, për pos një dy herë edhe që i marë në mend titi ka pikat. Po, në përgjithësi njëna shumë rahat. Edhe jam sikur me qenë shpitane, kom të thomë me qindra herë, që ndina shumë komod, që aja më bërë nështë atë letësimin që edhe nëse s'ka ishtë avorin, me shku me nejtë në shank. Ose një adem të me amartë ti të tavëllinën. Titi, për pas Fisnikve, na e dim që në zonë prej emrave më enë dhe prej artistve matë mirë fellë, nuk e din që ose kam bej dikush pa performu në zonë, gjithmonë të trojeve shqiptare, po ka pas edhe DJ të huaj edhe kozja me renome që kanë shkelë bina në zonës. Edhe kjo verë, po ati ashtu, emra, ka njës mirë dheri tash, për këndjë në komentet ma të veçanta, ju mundeni me ma, dysysh gjithmonë këtë ju enim, unë shpesht tëmë klabet, ju enë maci maj mirë sësa YouTube-i për artista dhe për këngët e tëne. Sakt, shumë sakt. E vërtet, në për arsye se në për YouTube-a ose rjetë sociali artista, për ju vinë shumë followersa dhe shumë views-a, po egzistojnë edhe fake-at. Klab s'ka fake. Klab që të s'kanë mërime, po alo me bu fake persona mi prunë klab. Mirë po, përgjithësi me krejtë artistat që a i kemë na, kuptohet e zgjedhëm një shtresë edhe në nivel më të naltë artistat, për arsye se është kapaciteti shumë i madhë dhe nuk dëzojnë a me shku me artistat vegjit. Të gjithë janë, që këta janë na që a i këna edhe publiku prej gjitha faqet zonës, me gjithë këna kalu mirë dhe tashtë është një na pak si në mes të zonës, nuk po mëj me folë që a që është tek masë mirë. Për arsye se gjithë dë natë pja thënë rekordin tjetërës, s'po dina që apë ndodhë, për arsye janë këjtë artistat mirë dhe këjtë kanë bënë përgjithësi shumë këngët mira, si vjetë bashkë janë të mbëllqy këngët e artistave dhe gjithë po delë kanë një diqka e regjë, diqka e mirë, mirë po dhe kombinimet artistat bashkë, ta është mështi cek i krejtë ta që kanë bënë duete, në qashtu shi kanë bënë këngë me duete, qashtu dhe i këna manë për në zonë. Prej klipet drejtë në zonë. Prej klipet drejtë atje. Okej. Për ndryshe, me qenë se tashti kryetari shoqatës gastronomi me Majap Drejtën me të pyte dhe për Majap Gjënsisht kështu për këtë pjesën e lokaleve dhe bareve në Prishtinë. Ka të tila mjaftë shumë, ka të tipeve të ndryshme, bare ku është më qetë, bare me muzikë më të nalë, ka dhe klabet të tjera. Ju e di që jeni, e përmendë dhe vetë ashe sa vite në këtë biznes, dhe kryesisht është gjithmonë një rreth i njëjtë i njerëzve që kanë lokale, dhe po më mërmendja për posë kolegë jeni edhe mishtë mirë. Por,
A ka pas do një herë do një penges që ka pas ose zona ose vendet që janë mi mbajt prej juve, prej ndoj një bari tjetër apo klubi, apo qysh e pritni këtë konkurencën? Konkurencë është shumë e mirë dhe shqyrë që existen. Monopoli është shumë i keqë. Kur njëtë se kom dashtë, normal nuk do të më dashtë. Për arsye se shqyrë që existen këtë konkurencë dhe neve nga bënë ma kreativë. Na bën shumë atë gjenë, shumë dhe shkojmë shumë a mirë për para. Njëtën e menoj edhe për konkurentet e mi, për arsye se me ma një shemblë, kështu mu bo pak ma popullor, një qevaptore e mirë, pa e shelë edhe e tjetëri për skajt aty, nuk të i bën këtë qevapat e mirë akor, në popullon ashtë të popullor. Edhe në klab ndodhë njëtë, edhe në këtë biznisë ndodhë njëtë, na na i penges, na herë kuptohet, këna pas zbatita, zbatita është normale kjo punë, për arsye se për me mbjetu jetë natës në Kosovë është kogjë është tirë, e thëmë shumë me plët gojë është, këmë thonë dhe zisa herë, se na e na pak popullë kështë e këna një testet dhe rënë të rritë në kogjë mirë, edhe kur pina alkoholi o alaj, këmë thonë shpesh dhe brinat në dalin. është pak probleme, punu mirë, po mui me thonë që kjo ka ndodhë para 15 vite, para 10 vite, që ta është jëmë shumë i knoqëme. Përgjithsiri një në Kosovës, jënë kanë fillu, shumë jënë vedisu, shumë jënë mirë, pinë mos të faktume, nuk bojnë probleme, dhe është pina shumë okej me këtë punë, po shpresoj që në tardë më vishë ka me shku ma mirë e ma mirë, frimat e reja një kanë me ardë, na këna me dalë, kjo është normalje si krejtë, po këna me majtë desat në mojnë kantë. Desat mundën, oke, ne bënëm disa fotografi, për zhjela që ajo që më dukë me mira dhe kom pëstu edhe në faqën e emisionit, ku kanë ardhë dhe komente, edhe pytje, një prej pytjeve për thëta e një të knaqën maritjet e juja dhe qka ju kam betë pikë me bunjetë. Bisetan? Bisetan. Meron. Në fakt, halja kur gjosë është që më kam e të pikë, se gjitho andë të teme këmë realizu. Bëse që këmë arritë që ata që e këmë dashtë, ta është qka, kretë qka është ekstra është një plus maj madhë. Dhe me dhe nuk është që të kam bejt, diska... Për momentin një. Në mendje. Oke. Petret? Unë për dalën për Blerinës, menoj që njeri gjithë mundet me luftu për diqka shumë e ma shumë. Edhe soher që më rrinë, komfort zone nuk e kom do është kur. Komfort së kom do është kur njëtë më kona, asë nuk du. Pra arsye se gjithë lypi diqka ma shumë. Edhe kuptohet që jemi knoqën, gabime diqka nuk ka mirë, po e di që moj ma shumë edhe se nali vetën me qka që. Oke, me qënë se përflasim edhe jeni në qatë stajsh që të dëtë përmend prap me eksperiencen në punën e se cilit prej ush. Keni kalu shumë qka, shumë sfida, shumë vështërsi për me arrit këto. I kujtoni fillimet e juja biznesin e parë, koleksionin e parë, ose hapjen e ateljes të parë. A mundeni më më tregu pak prej kësaj për ju dhe tjetës të juj? A për të shpjatë për ju? Unë janë njësi me njerë vazhdojtë. Për Blerinën, për kështu sefte, pa cekë edhe babi njerë mati. Për Blerinën sefte, kur ka fillu mu marrë me dizajn, ka qenë shumë e mirë për neve, se vishke kom po që së në ura 6 më njësë të më delke gjume, se i kësh prej perdët, i kësh bo fëstonë. Dhe shpia pa perdë e keqë, dëke, mu prishke gjume, që të e mojnë nëhem për fillin në kësojna. Material shumë, këtë që e ndesha që së më dështën. Ku gjë kreacione, se kështë sa dush, plus këtë një kanë qenë edhe me rruda, tërë që e dupla. Sa së pas në një kërë? Pjetët majicat, aja qefi maj matë, për shambu, dimijat, kër i kam pru talës para sovjetve, kër ka pas shumë metra, jo. Ato firën fillimet ma të mira që kanë qenë dhe të parë luftës. A hiq nuk ta një ke që përprisht një shkanë të përjetë? Jo, më shfarëtje. Me rëndësi me buhë. Jo, shfarëtë, së të runa. Naj të pjesën e hajke dhe në gjyst. Më si pas prisht të kësho ardhën e qëto, më si pas po qatë vetë besimin e të prumë që e kom pas. Shtu që ma mirë që kemi të pagjumë se ja ka vlejtë krej kjo. Ashtu kështë ta shi pagjumë të në kohen. Po që e shkru me i shkon. Po më duke të prej qasaj e ko, në i petë. Ndërsa unë kështu fillimet e mija nuk është që... Prej, kur kam qenë shumë i vogël, kam qenë tip organizativ. E dinë edhe këtë shkolla fillore, e jemja që jo marrë vishë me bo bonda, me luftu me një shështë një tjetër, kam pas qef organizim, disciplin, pun, prej se cilët ja gjesha punën, punis prej vetës,
edhe që ajo pakës ka qenë ndjenjë që kom po vetën që du organizime. Edhe kuptohet mas të ina shkolla e mesme ka qenë kështu një farë. Edhe në shkollë fillore kom organizu, mirë për shkolla e mesme ka qenë ta mungështu me fillu më popularizu pak në aspekt eventet të organizimet. Urzi që ka qenë tu prapë. E prej prendëve që para agimi ke pasë për këtë përzidhin të andë të organizimit? Prendëve, alo knoqen. Jo, kuptohet pak e së të na një mentalitet është për jetën e notës shumë i keshë që existën, të krejt prendë, cilin dohet me ndryshu, për arsye se ka gjonat këshi janë ma prezente një jetë notës, mirë për nuk janë do mëzdoshme, edhe civilizimi dhe krejt bota për rendimin e ki që sa ma shumë preferojnë me dalë, më knash, me pas fan. Edhe kuptohet që edhe mami dhe babi kanë qenë një pjesë e këtyre prindve, kësaj garniture. Edhe nuk e kanë preferu shumë, jam friksu, mirë po njëri kur e ka një qëllim njëtë, edhe kovet besim, nuk pengon kur gja. A kur si ka që to atëherë dhe në pik ditës bë një gabim. Për që ata nuk e kanë preferu, se jam frigu, mirë po mas një kohë nuk kom pas kur problem, më kanë përkra. Ma me shohët halot, zëmë, ma të rënë këtë dhëmën, ma bëngatë, vishko i flekë, shto, shtotë më njëtë, pi dritës i nga për në tërë flekë. Blerina, së është me t'i hekë, përëdhën. Jo, me Blerina nga të dashë, qërë? Nga ka ndarut. Nga ka ndarut. Para pëtë vjetëve. Petriti po ashtu është edhe doj, ju veç prej Blerinës, po edhe prej motrës të madhe që përmendet Birtës. A e ki ma të veçan do njonim për fmive? Oshë pari dhe ty që doj, a i do në krejt edhe një batë në mbeta. Shështu, e nga dhe një... Më zjen kështë, nëse kina njën të referu më të jetër. Jo, a petë për fmive ma shumë të dublerinën. Jo, poj pak a i gore, definitivisht s'kam fajt në shumë që i thojnë kështë si me ti nuk kishtë të abdhen, për një me në shumë i dujo, më shumë i letë me ta. Kuptohet nuk e preferojnë më njëzë, me mi për unë shpese, janë shumë zhurmë shumë. Dhe unë e tamon qatë ku jëmë, kur këthejna me flajtë, dhe qatë ku këto zakonisht janë qef mi pru, mirë për i du shumë, më qetsojnë. A ma i bashkë të qëmë të prejtë, tëtë? Eva vishur rritë është, për largoj për i fmive. Po, Eva dhe din me dvetë është, që shkallove, kush është, pyjtë për artistët. Oke, me qënë se për Blerinën edhe për Blertën e dim, edhe me kë janë të martume edhe për fmijit e një fëm janë personaje publike, po saj përket Petritit, apo nga bënë i dosëm, nga e organizujem me ta budi kështu, atë në dosëm të unë dhe dojmë organizu vetë. Pa, e këna do të fjallë shumë të mire, në përgjësi që i përkrajë shumë shqiptarve që dojnë sobre, ka për zëllametet, e dojnë me sobre, po menoj që ofër është e punë nuk është shumë lartë, po ka dalë ka dalë. Oke, me në citë pas kemi dosëm dërsa, këtë vetë jo po tjetërën. Këtë verë jo po tjetërën. Këtë verë jo po tjetërën, oke, mi shumë. Na erdhëm kështu gati në fund të bisedës krejtë, po du për fund prej u dyve me pas nga një ose mesaj, Petriti ndoshta të e marë prapë këtë rolin e kryetari shëqatës, ose thjeshtë si një i ri për të rritë saj përket anës biznisit zonës, edhe normalisht Blerina diçka më nathun për një të re për koleksioneri, se di që sigur di të punu diçka tjetër me njerë. Ekstremizmet njetë janë shumë këshia për njerës, edhe nuk i du. Si me marë ekstremizmin fetar, si me marë ekstremizmin ka nightlife, të më dhe njëri dhëtë me gjithë një farmesi, për ato menoj që jetaj notës nuk është e keqe, i preferoj kësa më shumë me dollë, me pi alkohol, po ju me të pru, përshë të thash ekstremët e në këshia, edhe knashtë no. Dina? Në fakt, unë e kom motë që ti koleksionin që ka qenë edhe tashë është, është që krija imajin tënë, stilin tënë, dhe mësu bë prej e mësu bë prej e nëjë personajëve caktu me jashtë ose e të kopimit. Këtë edhe një një muje gjysë në e kena pjesën e sezonës të turistave që përto titit që vinë, kështu që në 7 urna do dalëmi, besoj e kje po adhe në përdojme që jemi në hapjen të zgjerimit të brindit tonë.
tjetë dhe një lokacion i dytë i Blerinës, ta zbulojmë vendin apo po e lojmë? Vetë që e ke bu publike në për, edhe në për rrjetet sociale, po edhe është po... Në fakt, për dojna në mësurën e nashëm, flasë, për dojna. Ma mirë, për dojna në tjetë. Atare, sonë të zona ka, ka Florin, ka Klajdin, ka Brunon, edhe DJ Viken, apo? Ato me thirë në ikona nuk ka vend. Falë sa rova krejt, ju qashtë shumë këna posë presion për kiti vend, mi që i e kësha kësaj teme. Po, po, sot e kena thri docat, është Flori muja më e isi me grupën e vetë, është perfekt, hajde ne, kush dënë, bëjrëm, dyrë qeli, këne? Dyrë qeli. Ashtë është zona, është gjysë, mshel, gjysë qeli, shala koha e mirë. Edhe po knaqë të përgjë. Faleminderit shumë që ishit sonte, po ju uroj shumë suksese, edhe u pafshim në për trejat e juja tjera. Faleminderit.